bravo, bravo. Bravo. Atëre, e, se më qmenët, të më shkrujt në për privat si bëhet, ja. Zak, idhet ke gota, përzijet edhe... E jam edhe për këtë më pysin mua. Ka qi? Si përdoret? Ja, pra, ja, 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 mën më zëna hongret. A mën më se... Edhe ullet këta volina prap. Kur kesh e gjithë prap. Po, kaq mërë, kaq, kaq. Jemi në qytetin e Gramshit. Bajza? Êshtë e juaja? Kujti ka rambushja dhëmbalës. Po, ke përndërës. Atër. Si në gjdo qytet tjetër, pa sigurisht Gentiani shton dhe me të drejtë se unë e haroj e pasere, që janë lande më vete. Funksionojnë jashtë kushtetutës së Republikës Parlamentare Shqiptare. Ne kështu kemi qenë Bizanti. A, bravo, janë shumë Gramshi, Divjaka, thyrin nga këto vendet e tjera, Elbasani ndoshta, po, kupton, Bektashit do bëhen, të shumë shpet. Ka disa mardhënje që janë jashtë shtetit Shqiptar, pra jashtë ligjeve të arsimit, jashtë kodit penal shqiptare, funksionojnë mënyrën e tyre. Janë këto separatistët e Gramshit që veprojnë... që duhet të ndajnë Gramshin nga... E me qëra Lafi ka kërkuar Holanda të dalë nga BE-ja, nga Europa. Filloj mërë, filloj. Filloj. Po, se sigurisht, tu një gjurë amër për Bektashit. Tu pa në Gramshin që është vetën, dhe të bënë e përse të dhe dalë mërë. Kur të fut në ne, kur të fut në ne, do të gjenë Europën dame e tu zonë për pronat. E tu po shërë për të fundë në eqë në kjerë. Do filloj pra pa në sasë në rena, Francë, Gjermani, luft në dumë në Europë në. Më! Atere, do flasim për Gramshin për pjesën e ti arsimore. Si në gjithë këto legionet e tjera shqiptare, ku sigurisht mundohet ti manajgjoj një ministri arsimi. Ka pas një unifikim në udheqen e Skënderbeut, gjitho, principata e Krujës e Beratit. Tek arsimu u bën bashkë, mi fa. U bën, po. Edhe ke beslidhje e leqës, ma di u folë gjëre gjatë për arsimin. Ka një zyrë arsimore që quëtë ZA, zyrë arsimore. Sigurisht që ka një drejtor atje. Dhe kjo drejtor është drejtor i përgjithshëm i ca drejtorat të shkollave dhe jo vetëm. Pra, Gramshi sot ka 13 institucione shkollore që ka nevojë për një drejtues mbi krye, pra për një drejtor. Sot në Shqipëri e Lumiku, përveç se flet ministrja e arsimit, zonja Mandasiliu, Gerta, kanë folur të tjerë para e pas, është vendosur që të ketë një shkollë, një kurs, një specializim të dedikuar për titullar institucioni. Për drejtorat. Bravo, pra ti merr një diplomë që i aftë ishte një garë për drejtor shkolle, sepse ke përveç se ke vjetërsi në punës, ke bërë këtë ke marrë dhe këtë diplomë që e trajnuar, ke kuptuar se si funksionon institucioni, si duhet drejtuar e tjerë. E letra jemi në rregull deri këtu. Pra kjo arrihet kur shpallet konkursi. Pra kërkohet drejtor tek shkolla, po themi kot Petronini tash që kalojm pak në Tiranë, ta kuptoni. Tek Petronini apo një shkollë mes në kudo në përrethe, kërkohet drejtori dhe drejtori paraqit dosjen e tij me këtë diplomë që është i aft për drejtuar një institucion. Me dokumenta. Me letra më të paguame gjitha. Drejtori i ZA-s Gramshit, po, i zyres arsimore Gramshit, do t'ishte ZAG Gramsh. ZAG, ZAG! S'ka shpallur kur konkurs për asë një nga këto 13 shkolla që janë. Do të dikur që janë. Janë të komanduar. E, përse e kanë gjetur alternativën ato, pra da e që Lamfield në vetaj. Jo Lamfield më, që gjuhet mërë. Lande, se dhe Lamfield janë këto. Dikush komando dhe i sa të bëtë konkursi, që të vija i që ka fitë. Konkursi harroje ti xhanëm. Kjo është historia absurde pa fund. Do të ndiqni me radhë gjithë elementët dhe në pafshirësinë e madhe që kanë turret. E ne hapam konkursin, do të hapam për një shkollë atje, po s'kishte konkurrent, prandaj. Po, pra, po. Edhe vura po, varet, atë. Që... Varet kur në çfarë ore e ke hapur, se nëse e hap në 11 natës, Gramshi është bosh kur të shohim. Prandaj hapi i parë. Hapet konkursi? Mbyllet konkursi. Faleminderit për pjesëmarrjen të gjithëve. Përshëndetje Mr. Stopin, ndodhemi në qytetin e Gramshit, pranë zyrës arsimore, ku emisioni Stop do të evidentojë mënyrën se si emërohen drejtuesit e shkollave në këtë qytet. Sipas informacioneve, janë rreth
13 shkolla në këtë qytet, ku automatikisht duhet jenë edhe 13 drejtues. Përshëndetje, jam drejtuar emisionit Stop, për arsye sepse kam arruar një master profesional në drejtim dhe administrim arsimi. E kam brojtur tezën e diplomës më datër 11.7.2015. Që në 2015? Dhe nuk më shdojnë asë njëherë mundësia për të aplikuar për këtë loj pozicioni pune. Cili është pozicioni punës që kjo diplomë ju jep të drejtën? Drejtuese në arsim, në një shkollë, domethënë. Nuk është hapur asnjëherë konkursi që ju t'ju jepet mundësia. Ty jeni të konkuroni dhe nëse meritoni me meritokraci, ti jeni drejtuese një shkolle këtu në rrethin e Gramshit. Gjithmonë flitet që do të hapet dhe do të shfaqet në faqen e zyrës arsimore Gramsh për këtë vend të lirë pune, dhe në momentin që unë dorëzoj dosjen ose bëj kërkesën për këtë pozicion pune, më thonë që drejtuesi është emëruar, domethënë i komanduar. Pa konkurs? Pa konkurs. Çfarë kërkon nëpërmjet emisionit Stop? Kërkoj që të ketë drejtësi. Më thënë, unë jam diplomuar në këtë shkollë dhe dua që diploma ime të vlerësohet, të hapet konkursi dhe çdo gjë të jetë në funksion të meritokracisë. Kush e meriton, le ta pozicionohet në atë vend pune. E sa ta erë, e milion ta erë, është e palesë sa do vazhdoj kjo histori që bëjnë, trajnojnë titular, për të qenë titular i institucionesh, pra i projektojnë për të tillë dhe nuk u japin mundësi të garojnë, të konkurojnë. Pse? Sepse drejtori i ZAS, Andrea Bezati, e më mirë tash se s'është. Andrea nuk mdeli nati me Andrea kur ishte gazetare ynë atje, i kishte thënë, "Provo ta transmetosh ti këtë dhe do shikosh ç'do të gjej." Po shiko, dëgjoj këtë. Andrea, nuk është se arsimi është një prioritet që ne japim kaq shumë rëndësi. Po, apo e kemi ne, është ne gabimi, është ne gabimi, po. Nuk është kaq prioritare arsimi. E mora Andrea, mora Andrea, thot Gentiani një shprehje që thënë ne nga Veriu, mos e gris, mos e guc grafin me krane se ke guc barzezën tane. Pra, ka një urdhër të Ministrisë së Arsimit, ka një direktivë, ka një ligj. E thot vetë zonja Ogerta Manasiliu, që do t'i japim prioritet madje dhe atyre që janë të komanduar, sipas drejtorit të ZAS, ku të qofshin në përrethe, kanë të drejtë të hyjnë në konkurs. Fitoft më i miri. Thot ky drejtori i ZAS, ky Andrea Bezati. Shiko, thot, kam 13 shkolla, kam 13 drejtorë, ore pyet Genci, sa konkurse ke bërë? Kaq të lutem tash, s'mundet të japë. Po, ti ke informacioni raketa. O, ti, drejtoro, për sa kohë do jesh? Japësh informacion është detyrimi i yt ligjor. Je aty me taksat e gjithë ne, që fatkeqësisht nga taksat e mia merr rrog ti, që s'meriton mosh rrog nat ben ku je. Po duhet të japësh gjevap. Qoftë gazetar, qytetar, pensionisti me pensionin më të vogël atje në Grapsh. Dua të më thuar se sa drejtor të komanduar në përshkolla ke sot. Dhe duhet t'ja japësh këtë lloj informacioni. E kupton apo s'e kupton dot? Ndosha pas këtij momenti do fillosh ta kuptosh mirë, qartë dhe pastër. Ndiqeni pak. Duke ju referuar edhe udhëzimit të ministres së arsimit, e cila i ka dhënë prioritet me logjik, por edhe me ligj që ai që ka kualifikimin duhet të marrë edhe drejtimin e shkollës. Nga ana tjetër, drejtuesit e shkollave do kalojnë në një nivel të ri. Ne, duke filluar nga kjo javë, do të hapim 200 pozicione të punës për drejtues të shkollave me një konkurs të hapur. Aty ftohen që të aplikojnë edhe drejtuesit e komanduarë. Por çfarë thot? Drejtuesi i zyrës arsimore vendore, zoti Bezadin, lidhje me emërimet e drejtuesve. Pse ai ka emëruar të komanduar? Ju lutem, tani ta desh, jam shumë se kam përcuar një informacion në ministri. Po, a mund ta kesh këtë si numër e kesh? Po, mund ta drejtësh 13 drejtori shkolle. Sa janë të komanduar? Nga 15, nga 15 ishin në qershor, tani janë 13 drejtori, dy shkolla kaluan në shkolla varse për shkak të numrit të numrit të tyre. Sa janë komanduar nga këta 13? Ju faleminderit dhe kalofshi mirë. Sa janë komanduar nga këta? E kuptoj. Po, domethënë tre ke definitiv të tjerë ti ke komanduar. Tash më shumë se kaq, më shumë se kaq nuk besoj se të mund t'ju respektoja. S'është respekt do të ketë. Po drejtë, po e? Është detyrim se jeni i pushtetit. Kam 13 shkolla, se prishat më thoshe, t'ja thoshe di gazetari, erdhi deri në Gramsh, për të thonë ti që ka 13 shkolla. Te e marr nga informacioni unë, nga Google. Kam apo kemi? Ë?
Kam i katijat apo keni? Kam 13 shkolla me 13 drejtorë. Kemi qenë 15, po dy janë mbyllur, kupton apo jo? Me atë historinë që folëm dje, me Japoninë, vetëm duhet mbyllen shkolla, se splotson numrin e nxënësve. Edhe vin ato nxënës nga funi i fedhoriut ngrapsh, për të ardhur në fshat tjetër të Gramshit për të bërë mësim. As furgona jo, as autobus jo, as lek kompensimi prindërve. Në kom fëmijët, ka 5-6 km. Çu kalitemi në emër këtu. Ah, bravo. Arsimi, reforma, shkenca, midhja, liçeni. Atëre çfarë ka gjetë këy këtë manovrën për të mos hapur konkurset? Se tash po t'hapi konkurset, do fitojnë njëri nga këto që është sot s'është nuk është do të në garë, është një njeriu i njohur i imi. Nuk e kam shumë fare fis, më thon, po e kam të njohur, e kam mik të mirë. Është djalë ekselent. Me specializime, me vjetërsi pune, me mastera, me dhjeta, me institut, këtë institutin për drejtora që boni e gjitha. Po këti s'ja ka dhënë kur mundësin ky drejtori, Andrea, sepse e di që po të fusin konkursat e, ky ja merë. Mi po ky ka dhe i gjithë keqe më plakë. Se ka, në ca kohë besonte tek partia e Lirisë, ke Lirë Meta. Ishte një dy muaj me Lirë Metën. A, po këtë të më thoje që në fillim të një. A, po të ashtë ja thash, të ashtë ja falur miq. I thash atë, i dashur Jovan, jo, më tha, i dashur im Jovan, mos e bëj këtë se do të bije kongës, sot e kse dite e vua. Edhe i herë, nëse do të fillosh pun pa, si drejtor. Din mërë foto me deputet në zonës. Dokumenti i parë mere tesera e partisë sotë. Me, me dokumenta, me mërë tesera e partisë së njësve. Ha? Vazhdimi. Por kush është Kleçka që ka përdorur zyra arsimore e Gramshit për të emëruar në mënyrë të jashtëligjshme drejtuesit e shkollave? Sipas informacioneve, këta drejtues, pra pjesa dërmuese, rreth 10 drejtues të shkollave janë emëruar të komanduar dhe nuk kanë një kontratë definitive. Nga ana tjetër, Misioni Stop ka mësuar që ka mësues të cilët japin mësim në shkollat e qytetit të Gramshit, por edhe rrethina, dhe cilët kanë kualifikimin për katës për drejtim, por me sa duket, ata nuk kanë gjetur fjet apo nuk janë pjesë e partisë për të bërë drejtues shkolle. Tani, më pyete për shkollën e Kodovjatit. Po, po. Dhe të shpjegova që të shpallë konkursi vjetë nuk ka hyrë asnjë dosje. Ajo çfarë na intereson më shumë, vitin e kaluar, nga zyra arsimore këtu në qytetin e Gramshit, të shtapur një konkurs për vendet vakante për drejtorë, se në dienin time ka qenë një vend i lirë vitin e kaluar për drejtues shkolle. Jo, asnjëherë nuk e kanë hapur një vend të tillë. Gjithmonë si është emëruar drejtuesi? Pa konkurs dhe i komanduar, thonë. I komanduar. I komanduar. Për shpallë konkursi vjetë, nuk ka hyrë asnjë dosje. Jo, asnjëherë nuk e kanë hapur një vend të tillë. Pra, me gjithse konfirmohet qartë, jo nuk është e vështirë për ta mësuar në qytetin e Gramshit, që është bërë një konkurs për këto 10 shkolla, 12, 13, ku dëgjon. Ora ke njëna vetëm, pak të një, për rrazë unë do të rigjem. Një konkurs për titullarin e shkollës për drejtorin. Fare, mërë fare, se shkollë fare. Ajë thotë konkursin, por s'kishte. Pra, ishim për fshatin Kodovjat. Edhe nëse është bërë nëzirë që këtë esërën? Edhe, bravo. Jo, Se nuk duat ja përmend emrin asaj drejtoreshës, punë vet ajo, kupton? Genci i nxori një foto me deputetin e zonës. Rastësi. E ka bërë atëherë zgjedhur, kupton apo? Që tash orë se janë partitë. Në fushat po, jo në fushat. Se ne jemi duke folur sik dy kaushat të dy, po kaushat më me ekstra larg qakullore mrena. Që e marrim të arsimin si çkëputur nga politika, nga deputeti, nga ku dëgjon çfarë. Jo mi zemra, duhet bëli. Herë nuk ka qenë i shkputur. Jo, se ndoshta në qasjen tonë themi që arsimi duhet të jetë kështu, duhet të ketë këto parime. I kemi drejtoreshat e shkollave në radh parë në përmitingje. Jo këto në kom, të ulur garrike. Bravo. Pra, sot partia, gjithë njerëzit që ka marrë vetes, i ka ignorant. Partia Socialiste flas. Flas ignorant, jo se janë të paditur, të panzën. Por nuk plotësojmë dot kushtet minimale për të hyrë në garë, për të fituar, për të qenë drejtor. Jo i komanduar, po i zgjedhur i një shkolle. Nuk e bëj dot të punë, sepse po ta bëj këtë ikin gjithë ata militantët e partisë dhe e marrin posin drejtues, dikush që është i avë, dikush që është pa parti, dikush që mund të jetë me Partinë Demokratike, apo me Ballin, apo ku diu me Bektashit. Dar qoft me Partinë Demokratike. Bravo. Pra këtu majnë këta të paaftët, drejtorat, drejtoreshat, komanduam, që s'kan menere, se po të kishin menere, hapshi konkurs, kush e fiton sa i miri, me gjeti me PS-n, s'më duhet fare, je mirë në CV, je mirë me këte, je mirë me këte, e të sfitoj e vla. Po nga që e din që kanë për rreth tyre, pa aftë, pa shkollë, pa CV, pa diploma, pa si gjo fare,
Po kur të bëjmë meetingun me çati mushi karrika. Beçi kombën Manusha qi lui ma synin apo Beli Xhasha, se çoshi kong e bukur atë. Manusha qi lui ma. Stop. Ka një më ritmike se kaj, se nuk e shef që janë po këdëlqojnë nga nervat që më vekë të kongë. Qëtojë më qëtojë me kongë, më qëtojë. Dhe emër një. Oke, okay, lera. Re, sy për sy. Ndijë një pak me vëmëndja. Ndijë një pak. Edhe agresive, sjellje që është. Pa, dhe, kupton. Hajde. Jemi këtu pranë shkollës së mesme të bashkuar, Fes Bërbiu, në Kodovjat, ku këtu, si pas informacioneve, drejtoreshe e këti institucioni është komanduar dhe nuk ka një kontrat definitive. Por lind pyetja se si e ka fituar këtë vënd këtë drejtoresh, ne shkuam për ta pyetur dhe shikojnë edhe dëgjojnë si përgjigjet ajo. Hapet konkursi, mbyllet konkursi. Faleminderit për pjesëmarrjen të gjithëve. Munda 2 minuta? Lutem kam një diskutim me këto dyshat, dhe të lutem bëllë dhe derë, një pa autorizim, bëllë dhe derë dhe mos më regjistrat. Po qëfar autorizimin duhet të kemo? A dhe ta në si të regjistrat? Zonjë, ju jeni këtu në foto me këtë të Parti Socialista? Po shiko të shërënësi kasë që jam, të lutem. Po jo, të lutem. Po se shëtike, se jë dhe zonjë dhe... Shiko, mund të eqësht telefoni pak lutem? Po eqësht. Mund të eqësht telefoni farë, mund të lësht telefoni e tjetë të flasim bashk, sepse regjistrimi të nëjtë si funksionoj, mund të dini jashtë një patorizim, të lutem. Po. Jeni patorizim. Me një autorizim nga zyra është i morë. Edhe ti plëco kriteria dhe një drejtore është që në shkelje. Mos e shtysë, është... Qëfar kualifikime ka kjo mësuese, kjo mësuese që u bë drejtoresh? Është komanduar, zotri. Edhe nuk ka asnjë kualifikim. Ose nuk plëcon kualifikimin për drejtuese, se i bie, po ta plëcon dhe do hynte dhe vëndë, se ti u thatë. Po të një se po do hynte, se së shumë dhe dhe që. Një që ka kualifikime nuk do hynë, që ta fitoj ta kemë të sakë. Prit një minutë. Ajo se ka dhe nuk hyri, nuk hyri, sepse në konkurim duen të pakën, duen jo më pak se dy. Kështu që nuk u bën dy, dhe është komanduar kjo zonja që e sot, është komanduar si mësuese. Vitin e kaluar, nga zyra arsimore këtu në qytetin e Gramshit, të shtapur një konkurs për vendet vakante për drejtorë, se në dienin time ka qenë një vend i lirë vitin e kaluar për drejtues shkolle. Jo, asnjëherë nuk e kanë hapur një vend të tillë. Gjithmonë si është emëruar drejtuesi? Pa konkurs dhe i komanduar, thonë. Askush s'konkuroi, askush s'mi vendoset. Tani unë s'mund mendoj se kush do vi konkuroi. Unë hap konkursin prapë, do të hap konkursin prapë. Hapet konkursi, mbyllet konkursi. Faleminderit për pjesëmarrjen të gjithëve. A do të falë edhe gazetari tash që s'kon të futet në këtë bazë pa autorizim? Andrea Bezati. Më fal. Ke futur gazetari pa autorizim në bazë? Baba. Nuk e drejtoresha e shkollës, nuk e autorizim ti. Po sigurisht më që duhet autorizim. Që jam i kena xhiru në bazën Aviano. Atje në Milano, Rom, ku vajtëm. Në Aviano u futëm. Nuk e peti mbi tavolinë valixhen e zezë që ka kodet e raketave? Ah, bravo. Me atë lidhet presidenti i Republikës së shtypet dyshin. Bu që ikën. Autorizim, autorizimi, autorizimi. Andrea Bezati, una nome, una garancia. Ha? Është intelektual. Çfarë tha Greta se ky flet? Bravo Greta, faleminderit shumë. Një garanci pas ka pas me. Tesoro. Bravo. Dhe sigurisht... Bajraktar më bajraktar. Sigurisht... Të quheshin bajraktar. Ke qardja më e madhe, realisë. Ullu mërë. Ullu mërë për ullu. Ullu ti mërë ullu se më qmerë ullu. E ti kë kam ke qardja më të madhe, realisht, ma besoni, pasha zode në modë që nuk ju gjenje arsimin në fund të ditës. Nuk më intereson nëse Andrea Bezati, ose më sak, nuk është shqecimi im nëse Andrea Bezati paska vënd 10 njerës, apo 13 se janë partisë. Më shqecon fakti që Andrea Bezati në këto 10 njerës ka zgjedhur më të pa aftët, ose ka frikë t'i fusin në garë këta njerës, sepse përballë këtyre janë ca njerës më të shkolluar, më të diplomuar, më me qasje për drejtuar institucionet. Dhe duke qenë se më me qasje drejtues institucionesh, dinë më mirë orë të mësimit, dinë të alternojnë mësuesët e lëndën, rritet niveli arsimor, e latë të veni një rëndë, e latë. Jeni paft, jeni partjak. Se ti e përfshirë tani, po nëse botë këtë konkursi e vinë ca taftë, to taftët janë taftë. Po, e kupton. Edhe i thënë Andrea Sparit, pa ik njero gjagji, ik t'i pension, ik se nga ke, ajde, ik, ri Andrea, tje, edhe maroj kjo punë. Andrea, për atë që i ke thënë gazetarit, stop, ludem, që i ke thënë gazetarit, ma e një men, po e transmitu t'ju atë, dhe të shi nuk e kam transmitu për shkak
të alternimit temave, të shit ka ardhë radha ty. Nuk ta kam presion, nuk ta kam kërcenim, po du të regojt gjithve në gramshin Shqipëri, se qëfar drejtori za aje e ti, javash, javash. Shumë më thënë, së të them do të nesër avazi konkretisht nesër, po do të shikojmë se qëfar manipulatori e ti me atë post që të ka dhënë partia. Kthehemi pas pak. 067-228-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.